Ajo që duhet thuhet është që qeveria duhet hartoj një plan të detajuar për të ndihmuar këta pacient, cilët janë në numër të shtuar. Aq më pak, kur disa kuvende komunale tashmë kanë filluar që t'i obligojnë komunat e tyre, është rasti i Prishtinës dhe i Mitrovicës, që njërë simbolike, me 50 euro, t'ju dalin në ndihmë qytetarëve të vetë. Edhe pse kjo kosto është simbolike, konsideroj që qeveria duhet të hartoj një plan me cilin duhet që të parashoh se si t'i ndihmoj qytetarët me virusin COVID. Qeveria Hoti duhet ta ketë parasysh që kemi raste me asistencë sociale. Shumë familje në Kosovë jetojnë në varfëri të skajshme. Një pjesë e tyre janë në asistencë sociale. Pra ndaj është nevoj që të mendohet një plan i detajuar për t'i ndihmuar dhe pacientëve cilët janë të shumët, e cilët për çdo ditë kanë ankesat, mos ndalim tek terapia e cila është terapi me çmime maramense dhe çmime cilat kanë varirua dhe në për barnatore tona diku me çmime më të ulta, pastaj diku çmimet e kanë tejkalu edhe pritjen e qytetarve. Prandaj konsideroj, me që kryeministri është sot këtu, që do duhet të mendoj kur kemi, do thot, një numër të madhë dhe një numër në rritje çdo ditë të më shumë, konsideroj që është e nevojshme që të mendohet, me që në Kosovë tashme i kemi 30.000 persona cilët janë të prekur me virusin COVID, mbi 800 për e tyre do tëtë e kanë humbur jetën, dhe imaginoni se qëfar ndodhë, po e them, me familje të cilat kanë 4 dhe 5 antarë, e cilat e kanë të pamundur që të marin për krahje nga shteti për të luftuar me jetën e tyre.